Mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Cili është mendimi juaj? Mirë se erdhët. Po, ju dëgjoj. Mendimi jam për këtë problem, se në rrasën në po të mtoj me gjithë fajtorin, së në anë, dhe në gjina të tanë fajtor, kush ma shumë me kush ma pak më së në anë. Por, unë jam du me analizu këte përdorimin e dhunës, nga institucionit nërshme, nga pjesë nërshme të qoqnis. Një rast, përsham, përdorim dhunët, janë dhe këto telefonusit, jo vetëm sot, disa, por edhe në ditë tjera, pa ka be njës për këtë bukën, pse protestuhet, pse u vra këtë djali. Pse mërë pjesë një qebat politike, pse mërë pjesë një deputet e partijë demokratike, një deputet e opozitë, në zhupa konkretisht. Po pse mërë, ajar nuk është nanë, nuk ka prim. Po? Se nuk shkejnë, të u danë bala me mërë pjesë në protest, po shkanë atje në Angli me po aneshje e boksin, e me imdadh njërës e diramës për takime që dhe me bati. Se nuk dhele i pandemi majkoja, si ma hek vetin si angel, se nuk shkaj atë në protest, po më shkanë në dhajnë në Angli me e diramën, me bat takime atje me emigrantat. Në fund punit, gjdo problem të pakën të na, është i lidhë në politikën, politikët o të zgjidhin, nëse na kena një përgjendim, për shumë, nuk jetoj mirë, jetoj në bashkëni, po kush të na zgjidhin, këtë politikët o të na zgjidhin, shtetit të na zgjidhin. Atëherë, unë menoj, për shumë, që një kështë shtet nuk na zgjidh, edhe, sam që shtetit, në shtetit jetër na zgjidh. Pra, detyrimisht na zgjidhin në politikën, sepse dhe qëtetin një politika të nërëshme për një fushën dhe për një tjetër. E kuptaj. Mirë, unë të falenderoj. Falenderit shumë për opinionin dhe mendimin tuaj.